Rishfaqet Mirakonçi dhe i bëri të gjithë të fërkojnë sytë me pamjen e saj. Shpëtim Saraçi dhe bashkëshortja e tij Mirakonçi janë padyshim dy artistë shumë të dashur për publikun shqiptar, që me veprat e tyre artistike kanë lënë gjurmë në vendin tonë. Çifti i njohur u largua pak vite më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka nisur një jetë të re së bashku me dy fëmijët e tyre. Ndonse vitet i ikin, Mirakonçi duket se mbetet e njëjta. Fotot e reja të publikuara në rrjetet sociale tregojnë më së miri këtë. Mira shfaqet në super forum me të njëjtën freski dhe e veshur me shumë stil. Mira ka pozuar në disa foto dhe me vajzën e saj Era dhe nën e bi duken si motra.